Dështimi në Olimpiadën e Gjudices Vajlinda Kelmendi dhe Peshnicës Romela Bega e kalon një shije të hidhur të gjithë, pasi pikërisht te këto dy sportiste Shqipëria priste dhe rezultate pozitive. Në një intervistë për Vision Plus, shefi i ekipit olimpik Viron Bezhani deklaroi se përveç anës psikologjike, faji kryesor mbetet i trajnerëve që nuk ishin në lartësinë e duhur për përgatitjen e sportistëve të tyre në këto gara të Olimpiadës. Për të arritur atë qëllimin ton, ëndrën ton, për të arritur maksimalin e këtyre sportistëve, nuk duhet vetëm puna e sportistëve. Nuk mundet do të vetëm të pregatinat ato, po duhet dhe një nga ana psikologjike, pedagogjike, një doktor, një mjek, një për ushqimin dhe për gjithçka. Në të cilën neve po na mungojnë, janë raste që po përsëriten disa herë. Dhe kjo është arsyeja që sportistët tanë po dështojnë. Nuk mundemi të shkojmë neve me një staf jo të nivelit botëror, kur neve kërkojmë kemi sportista për nivel botëror. Qofse ne do të shohim se stafi është shumë më poshtë për ta bërë një sportist që të jetë sa më i lirshëm në garë, që të krijojë një kusht, që ajo të ndjejë veten sa më komod, duhet se zbën ky staf. Në të kundërt, neve mund të themi gënjen veten. Sipas jush, trajnerët nuk kanë qenë lartësinë e dur. Jo. As bëhet fjalë që me çka bëre këtu dhe po të analizojmë, është shumë poshtë për nivelin sportistit. Mos themi që nuk mund të llogaritet. Mund të jenë shumë njerëz të mirë, por nuk mund ta drejtosh. Nuk mund të drejtohet sporti në nivele të larta me një përgatitje të tillë. Për të marrë një medalje, duhet të zbën njerëz kompetent që mund të themi kanë aftësi për ta drejtuar sportistin drejt medaljes.